Shpikesi i vargjeve nga Rifat, Ismaili. Poeti ndërtoi një fshat me shkronja dhe me letër. Krijoi gjithë me rak, shtëpi, rrugë e njerëz. Po bëri dhe një qiell të vritur e gjurë gri. Një stin të quaj të dimër, kohën gati për shi. Poeti një gjithi rejt në letër, vuri stuhi dhe të borë. Pastaj, krijoi një barit të vjetër me një këmbor në dorë. Vuri dhe një lumë të shkiste në për letër, një pen të vjetër lajfie, me sqefeve, një ketër. Vuri dhe një shtëpi me qati të madhe e oxhak, një grua me tepsi dhe në dorë me mash. Po vuri dhe një zjarë bubulak, një shport mbi tavolin, byrekun me spinaq, verën e vjetër e rakin. Vuri një burrë më pas, tek pinte i qetë rakin. Një qenë që rjasht, e ruan sy patrëmbur shtëpin. Në letër duhej më tepër, gjithë shka të kishte kuptim, të mbushe gjdo milimetër, si qypi me florin. Nga do jeta të gjalloj, me njërës në vresht e në arë, fëmi që shkojnë në shkoll, të qeshur e të mbarë.